Președinte, Mr. Dashur, sot kemi për të larë fytyrën. Le ta nisim. Tani, u ka vend këte, dhe të lëmë një fytyrën. Pataj, okej. U kam dy këtu i qëllë, fëmi. Okej, i vëm një abit tjetërën. I vëm kështu një abit tjetërën. Edhe pasaj, i shtypin. Që të mos të pikojnë agjë kundi. Okej, tani. E lajmë janë një fytyrës. O, Samir, pra dy talani si të në shdo ditë. E pas të ku të e kini në kopësh. Se unë të e kini në s'ke dhe për ndaj për. Tani, të bëjnë shtu. Tani, rinë pak shtu, edhe i vëmë këto në shtu. Dhe ta bëni këtë zdo ditë. Dhe të rini të relaxuara. Që të mos të lodheni në ski. Shikoni. Ja, shikoni dhe të mba. Edhe për pak sekonda prisa. Sa shora sot? Tani, për të shkojnë akrepi tjetër. Të tjeshi.